përmenet, e përmenet Ebu Nuajmi atë tjerë, që Allah azza wa jall në Israilati, pas ka shpall Musa sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë kështu: "E tedri li ayi shay'in istafaytuka 'ala an-nasi bi risalati wa kalam." O Musa sallallahu alaihi wasallam, a di pse të kom zgjidhur pikë njerëzve veç ty me të fol. Veç ty me të fol. Kjo shumë e veçantë. Se të kom zgjidhur ty me të fol dhe ty me dhënën kumtesa dhe mesazh, qala la ya rab, se di o Zoti. Allah azza wa jall pas ka thonë: "Li'annahu lam yatawadha li ahadin qad tawadduk." Kurkur s'ka nejt qysh dhe ti para meje me prulje. Por dhe s'ka nejt kurkush me prulje, sikur prulja jote para meje, do thonë ti i veçantë edhe ku me të afru shumë. Edhe duaja, thot Ibn Recep, që to është ndoshta ti çka pjesë është përgjigjja për shumë herë njerëzit që kanë një farë fetari dhe një farë devotshmërie optimale, po sikur e ndjejnë që nuk kanë shumë përgjigje në lutje. Ose jo nuk e ndjejnë, ndoshta edhe kanë evidencë, do thonë e ndjejnë vite të tëra që Allah azhjo nuk ju përgjigjet në lutje, që është shumë tregus i keq. Edhe pse fatkesir dhe as nuk e vremi këtë. Dhe më thonën, ndodhë që nështë ka kohë që nuk jetë e ditën që kjo mas ma unë tja ketë që tu pranu një doa për një qështje caktume. Thot Ibn Recep thot shto. Thot, vë min dhali ke ejdan iftikaru l'kalbi fi dua, vë nkisaru hu lillahi azze vë gjel, vë stisharu hu shiddet el faqati i lejhi vë l'hajjati lëdej. Thot dhe, në që këtë temë hithë të edhe, kur ti fuqishëm e ndjenë në zemën tane, teksa lutësh me thymje, edhe me varfni nevojën tonë për Allahun të barë këtale. Të shtot, o ala kadri hadhihi l'hurqa o l'faqa të kun i gjabët u dua. Dhe qatë sa e ndjenë që këtë djegje, që këtë flakërim, që këtë përmallim, që këtë varfni mrejna, qatë që i ki duat përgjigjura. Qatë që ki përgjigje, dhe më thonë, da. Mungon përgjigja, se shpesh dhe më thonë, sikur lutën, edhe pse e kam parasysh të rënë kjo, po sikur lutën kuptimin që si dush, nëse nuk më përgjigjesh është çështja jote, apo domthonë nuk ekziston një lloj shpërfaqje vocërrisë edhe këmbgulës edhe varfnisë edhe nevojës. Është çka? Edhe rrëdhëmisht nuk ka domthonë pastaj pranim të